ka prupsin të ndryruar shkues dhe do të shohim sërish punën, nëse mund të quhet e tillë, të Komisionit për Mbikëqyrjen e Financave Publike. Merrem më shumë tim me updatein e PDK-s Ladrovsi, i cili gjatë gjithë kohës duket se përkujdeset që neve të na ofroj UPSA. Nëse ky është qëllimi i tij, atëherë ne i premtojmë se nuk do ta dërgojmë kamerën më dhe nuk do ta vëmë në këtë rubrikë, nëse ai premton ndërkohë se do të punoj seriozisht dhe do të merret me gjërat që trajtohen në këtë komision të rëndësishëm të kuvendit Kosovës. Gjithashtu, në këtë mbledhje do të shohim se si zoti Ladrovci, zoti Grabovci, por edhe Alisa Dria i LDK-s kanë sjellë aspak të hishme në raport me auditorin e përgjithshëm të Kosovës, që është një norvegjas në moshë. Të shohim se çfarë i thon ati në mbledhje dhe gjithashtu gjatë gjithë kohës duke se Armen Zema i LDK-s është i zënë me telefonin e tij, duke folur me njerëz të ndryshëm, e në të njëjtën kohë deputetët e PDK-s Ladrovci e Grabovci në raport me deputetin e vetëvendosjes Afrim Hoti do të shohim se si sillen në formë të ngjashme me skuadrën të shikut në fakt, duke i thënë se mund të flasin për të kaluarën e tij. Falënderoj dhe përshëndet të drejtorin e zyrës së Shtetit General, mjetet e informimit, stop kompetent. Ky santor të komisionit për në orëgjurën e zyrës, a keni diçka me shtuën veç ati më të ndryshme, në së shkenë së gjerë. A terminatohet kërë. Ka është një dvajtë se dane, pa dane që të të rrazot. Po shë se në unë e komisionit nuk ka të interesim tjerë, fjallën dhe shëran juve, zërëtja, apo ministri, po ma të përnë të natyre së tujtë. Nëse keni ne i koncenzus me zveti, urdoni, nuk e është për gjë kondër. Urdoni, zoni, si vetarë. Vanesa kanë qenë bisedit ku kjo ka ndohë për arsye të kushteve atmosferike, ku nuk kanë mund të organizohet në këtë punkt finale të përfimin të organizohet atyre qeveritare, pra subvencionimin e pasuria dhe kontratat me organizohet në Caritas dhe AIM. Se përket pjesës së raportimit të organizohet atyre qeveritare, Ministria për Komitetën dhe Qeveritës Kaliu ka finansu të këtura 55, jo, në ratë 70 organizohet atyre qeveritare, Nu, Komisioni si komision, kjo vlem për Komisioni Komisioni mendoj ta vazhdojmë edhe pak mbledhjen që na obligojnë procedurat. Përshëndetje për gjithë, falënderit. Jo, lagje mund shkon. Lagje mund shkon. Okej. Elira. Lagje më së mërzit të unë jënë pushtet. Lagje. Amen. Nëse më zgjoni. Si se po dëmë ta vëmë dorë në kë. Ne më shumë. Ne më shumë. Se ne da sa të mirë ja dorë një. Ne të shumë. Sa va? Keni badi mirë vet. Sa va? Sa va Avrin? Kryu, kryu. Ti po dëmë Avrin? Afrim? Radu Svidoka? Afrim, kamera, djemi, ka vzej ku ki puni? Një lutëm, e vazhdojmë ledhen. Ja, jam përse. Ja, ja, ja. Ka nevoj me po kupti. A, vazhdojmë ledhen, Afrim. Në ndoj se procedurat në obligojnë që me gjitha te ta... Vëtu. Ta shqyrtojmë dhe ta nxerëm një konkluzja për të raporti. Kontrollës, të kontrollëve, prandaj edhe
e besushme se mund bën këto furnizime me këto çlime dhe ne e kemi rekomandu ministrisë dhe një Pastaj, në realizimin e disa projekteve janë identifikuar disa vonesa në realizimin e tyre, për shembull të ndërtimi objekteve banesore në Gracianicë. Aty është kjo kontratë dikon ka të bëjë me një